Përshëndetje shok, unë jam ndrynoa se kena bo sfidën tjetër me qalli qalli qallin pjesën e dytë. Si që përshëndi këtu e këmë bo yes no no yes. Edhe do të shojmë se ashtë të vërtet apo jo. Në qofë se merë 2000 like kjo video, do të bëjmë me tjera qalli qalli qallin. Edhe nuk do të jem vetëm, do të jem me vlajnë tam. Edhe bëj një share, subscribe, a lajka, komentoni sa më shumë dhe fillojmë shok. Pyetja pa që do të them është Charlie Charlie are you here? Do me thonë Charlie Charlie a je këtu? Charlie Charlie are you here? Charlie Charlie are you here? Charlie, Charlie, are you here? Charlie, Charlie, are you here? Një kjo pyetje nuk funksionon shok, do ta bëjmë një pyetje tjetër. Do t'i themi Charlie Charlie do you kill me? A do të më vrasësh? Mirë shok. Charlie Charlie do you kill me? Charlie Charlie do you kill me? Charlie, Charlie, do you kill me? Shok, e pa televizi pa ku... Mi shok, këtë po e përmbyllim video në shok, nëse kjo merë 2000 like, do të rikëthejme video tjera. Qa dësëm tjetër nuk kam gjë. Shijem shok. Tung tung.